Zhvilloi punimet në Tiranë Kuvendi 7 i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë. Takimi u organizua në mjediset komode të Tirana International Hotel, i njohur si 15 katëshi. Si asnjëherë tjetër, salla e madhe e konferencave të hotelit ishte përplot me shkrimtarë të gjitha moshave, artistë, muzikantë të njohur, ish deputet, piktor e skulptor të ardhur nga hapësirat mbar shqiptare, Kosova, Malizi, Maqedonia dhe diaspora deri edhe nga Amerika. Në fund, pas një përgjumje letargjike 2 dekadash, me të drejtë anatemuar kjo si periudha e inekzistencës lidhjes, shkrimtaria e Tiranës dhe e gjithë Shqipërisë zgjohet me iniciativën për të thënë po ringritjes së lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë. Ndodheshin në Kuvendin e 7 të lidhjes edhe figura të njohura kombëtare të artit dhe letërsisë shqipe, mes tyre profesor Hysén Sinani, Pandelik Hoxhi, Sulejman Mato, Agim Vajrani, Bashkim Hoxha, Dr. Mujbu Shkapa, i cili një kohësisht ishte edhe në krye të grupit organizator për thirrjen e lidhjes e të tjerë. Nuk mund të mungonte në këtë kuvend edhe kryetari i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Kosovës, profesor Dr. Shoqëri Galica. Kuvendi filloi punimet në orën 10 të datës 29 maj 2026 me raportin që mbajti ish kryetari i lidhjes profesor Hysén Sinani. Martësave u thuaj se në datë 27/04/2007 ne duhet lironim ndërtesën. A thua se ishim Profesor Hysén Sinani, aktualisht kryetar i lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë, mban raportin nga kuvendi i kaluar në këtë kuvend. Kuvendin e përshëndeti edhe profesor Dr. Shoqëri Galica, kryetar i lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve të Prishtinës. Shpresojmë se kriteret për antarë të lidhjes do të jenë në funksion të vlerave dhe të krijimtarisë letrare e artistike në përgjithësi. Kemi emra të shtuar, figura që na përfaqësojnë me dignitet edhe në arenën ndërkombëtare. Pas konstituimit të kuvendit dhe zgjedhjes së kryesisë, propozojmë që Kryesia e Lidhjes së Shkrimtarëve dhe të Artistëve të Republikës së Shqipërisë dhe Kryesia e Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës të marrin vendim për një asociacion të përbashkët kombëtar. Unë mendoj që jemi përballë një sfide shumë të madhe dhe Diskutantët që morën fjalën theksuan se pas goditjes institucionale që mori lidhja me uzurpimin e godinës së saj, shtokotu edhe luftën e bëryllave për kapjen e drejtimit, pavarësisht se mbetën pa shtëpinë e tyre, nuk e ndalën krijimtarinë letrare artistike, por demonstruan talentin dhe këmbguljen se letërsia dhe arti janë shprehje gjuhësore të kombit dhe pa këto dy shtylla mund të rrëzohet çatia e tij. Të gjitha panajiret e limit për gjitha vitet dhe kam për çdo ditë kam bërë nga një fatje speciale për siç ditë, dikush ka ngellur hapli për këtë, dikush ka një problem tjetër, por nuk ka një problem më të madh. I vetmi institucion që mund të hasë një kuvend është Kryesia e Lidhjes Shkrimtarëve të Artistëve të Shqipërisë. Ata asnjëri prej tyre nuk është të më përjetësuar këtu as për të bërë një gjë të madhe, por është legjitim, juridik, ku kemi shërbëtar, kemi jurist. Do të thonë jemi organizuar me votim të fshehtë me gjitha, pra me avokatin, poqe të lidhjes së të gjitha. Doni vetëm 5 minuta shkrimet e mia. Unë shkruaj histori të vërteta jete. Unë shkruaj për dhimbjen. Unë shkruaj për nëna dhe gra që shajnë. Ju falenderoj dhe ju uroj grupit iniciator, energji, ide dhe të ndërtoj një lidhje e cila të jetë jo vetëm bashkëshoqëruese e klimës artistike, por të jetë edhe një sindikat për të mbrojtur të drejtat e autorëve. Zoti Sulejman Mato, më thoni një koment për mbledhjen e kuvendit shkrimtarëve dhe të artistëve të Shqipërisë sot. Ishte një iniciativë shumë e mirë e grupit iniciator, veçanërisht Muja Bushpapës dhe nxjerrë gazetën
nacionale dhe ne pritëm me kënaqësi sepse ka rreth 20 vjet që ky institucion tepër i rëndësishëm që ka qenë bekuar nuk funksionon fare, ndërkohë që e ka zëvendësuar një shtëpi e librit e financuar nga shteti dhe edhe që ka një grup personash të cilët janë marrin atributet e lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve, edhe si shtëpi duke qenë poeti laureate çfarë ka ajo se librat që botohen me lekë të shtetit. Ndaj kjo është një iniciativë shumë e mirë për të marrë edhe një herë veten si themi lidhje shkrimtarëve dhe të arrijë në mos në atë pozicion që ka qenë dikur. Pas diskutimeve të shumta u kalua në pikën e dytë të rendit të ditës zgjedhjet e fshehta të anëtarëve të kryesisë dhe të kryetarit të lidhjes së re. Me një shumicë absolute votash, kryetari i ri i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë u zgjodh doktor Mujo Buçpapaj. Pas raportit që mbajti profesori Sensinani dhe diskutimeve u kalua në zgjedhjet për kryesinë dhe kryetarin e të shpreh në njohjen time mbisore, vllazërore edhe shoqërore që jetatë këtë shteti. Unë përket të mënyrës së provuar në gjithatë sfidat kulturore, shtetare dhe njerëzore, por kjo është një sfida më e madhe si përket mujë si shkrimtar, si studiues, si votues, gjithë familjes Buçpapaj që i shërbejnë dhe sistë. Ju lutem na komentoni pak mbi zgjedhjen tuaj si kryetar të lidhjes së shkrimtarëve dhe styrimet për të ardhmen. Po do të falenderoj gjithë shkrimtarët dhe artistët e Shqipërisë që kanë ardhur nga gjitha degët e rretheve, shoqatat, klubet letrare dhe kanë organizuar me kryesinë aktuale të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë një kuvent të riorganizimit të rizgjedhjes për shkak të një ndërprerje gati 20 vjeçare që ka qenë një humje shumë e madhe jo vetëm për anëtarët e lidhjes, por në përgjithësi për kulturën dhe për letërsinë shqiptare, sepse lidhja s'ka qenë një aktor jo vetëm që të mbrojë interesat e shkrimtarëve dhe të artistëve, por dhe të negociojë ligje, projekt ligje, statuset, siç është statusi i artistit, i shkrimtarit, siç është projekt ligje dhe miratimi i ligjit për sponsorizimin e artit, e kanë shumica vendeve demokratike dhe Shqipëria nuk e ka dhe në rast se ky ligj nuk miratohet në parlamentin e Shqipërisë, ajo si quhet industria krijuese, është e kërcënuar dhe do të jetë akoma shumë e kërcënuar sepse shkrimtarët dhe artistët në tregun shqiptar kanë një mundësi të vogël të shitjes, të përfitimit ose të përmullimit të ardhura që vijnë nga shitja drejtës autorit e të tjerë dhe të gjitha këto unë dhe stafi që do dalë nga kryesia do të jenë objektivat kryesore. Shkrimtarët janë pa shtëpi, pa seli, janë është marrë feria. Hapat tuaj të parë, cilat do të jenë, si do të ndjen shkrimtarët? Po këtu pati dy propozime, një rezolut për të u drejtuar institucioneve shtetërore për ta rikthyer selin, se për fat ajo është akoma ndërtesë e inventarit publik. Pati e dyta është një propozim nga kryetari i Lidhjes Shkrimtarëve dhe Artistëve të Kosovës, profesor doktor Shqyqyri Galica, që në të ardhmen e afërt dy lidhjet e shkrimtarëve të krijojmë një lidhje të përbashkët dhe të jetë institucioni i parë që po themi shpirtëror shqiptar që do të bashkohet, për shkak se konceptet e mia të letërsisë shqipe janë letërsia shqipe është një njësi unike, nuk ndahet me krahina, me blogja apo me. Pra ne kemi ardhur me këtë mision dhe me këtë detyrim ndaj letërsisë, ndaj komit shqiptare dhe shqiptarëve kudo që janë, dhe letërsia përbën konstituimin shpirtëror më të çmuar historik. Selia apo ndërtesa e Lidhjes Shkrimtarëve dhe Artistëve të Shqipërisë të shndrohet në një muze të shkrimtarëve dhe artistëve, piktorëve, përkthyesve, të cilët janë dënuar, janë përsekutuar, kanë vdekur në burgjet e diktaturës komuniste. Do të jetë një lidhje transparente. Do të jetë një organizatë që do të bashkojë të gjithë shkrimtarët, artistët, përkthyesit, pa dallim partie, pa dallim partjake, pa dallim krahina apo përkatësia apo klubi apo po themi klandësh të ndryshme që
jo pak e kanë dëmtuar organizimin e shkrimtarëve për rreth 20 vjet. Unë jam njëri që i kam kushtuar jetën letërsisë, promovimit të letërsisë, duke qenë drejtori i Qendrës Ndërkombëtare të Kulturës për shumë vite, drejtori i Zyrës Drejtave të Autorit, pastaj nëpërmjet Gazetës Nacional dhe mediave nacionale në përgjithësi. Pra unë jam ardhur këtu jo për të përfituar në një gjë, sepse u i kam famën ndërkombëtare, i kam botimet, i kam si thush institucionet kulturore private që i drejtoj me familjen Buçpapaj, por unë jam duke ardhur për të kontribuar për ta ringritur lidhjen e shkrimtarëve.